Antarët e klubit të notit Harbin po e përgatisin pishinën për garuesit. Akulli në sipërfaqen e lumit Songua është treguesi më i mirë se temperatura është disa gradë nën zero. Por kjo nuk i pengon garuesit e moshës së mesme që të jenë pjesë e festivalit të notit dimror, traditë kjo e cila ka filluar që në vitin 1980. Në fakt, nëse doni të provoni notin dimror ose notin akull, duhet të përgatiteni hap pas hapi. Duhet të filloni të notoni që nga vjeshta, që të mund trupi, respektivisht sistemi kardiovaskular, të mësohet me ujin e ftohtë. Ndjenja të notuarit në akull është me të vërtetë mrekullueshme. Mbi 300 notar çdo vit, të veshur me kostume banje, marrin pjesë në festivalin dimror në qytetin Harbin, i njohur si Not në ujë të akullt. Noti dimror është aktivitet shumë popullor në Kinë, veçanërisht në pjesën veriore. Shumë kinez rreth moshës 50 vjeçare marrin pjesë në festivalet të këtilla. Ata besojnë se në këtë mënyrë përmirësojnë shëndetin e tyre ose thjesht kënaqen në notin dimror. Qyteti Harbin, i vendosur në provincën Heilongjiang, është vendi më i ftohtë në Kinë. Në dimër, temperaturat bien 35 gradë nën zero. Festivali, i cili zgjat një muaj, po mbahet që nga viti 1980 dhe ka arritur të tërheqë miliona turist. Ka një ha!